500 milionë euro. Tani edhe ju tjertë, fjalime se, beta unë... Ta ndaloj? Po, ndaloj se pas taj, pas taj. Se... Kemi akoma po disa dhjerë, çfarë urdhri? Erdhi ai. A. Çfarë urdhri vin ta? Ja. Çfarë urdhri vin ta? Prit, flamur. Flamur. Çfarë urdhri vin ta? Çfarë gjendje ke ti këtu? Jo, çfarë gjendje? Jo, le më dërgo mua ti. Çfarë gjendje ke këtu? Ke gjendje luftë ti që ke si ata? Çfarë është kjo? Çfarë është? Se për një hajdut ministër do keni tre gardistë për t'i ruajtur? Po, për një hajdut ministër, tre. Ku e kemë, o zotri, a diri që përshkë, i ke qurë, i ke shkurë në shkjetë ligjit, komandën gardës dhe këtë tjërë. Ku e ke, do të bëj kalzim edhe ty edhe këtyre. Sepse për i përdojni mishë për top gardistët. Lajqë plagosi gardistët. Po, të të gjojnë gardistët. Jo plagosi. Po sot, ose do në durdër, do të shqipin, do të valoj karigja mbi ju, jo mbi gardistët, jo mbi ju. Se për i përdojni mishë për top ju këta. Ju me ndoni se duke i përdojnë gardën mishë për top, do mbroni, dhe do mbroni vjedhjen, do mbroni batërbin, koncesionet, inxeratorët, drogën, mafjen, jo. Nuk e mbron dot me gardistët. Nuk mbroni dot, ju arrojni. Shko dhe merë Taulant Begon, shko dhe merë Edmond Begon, ula aty në vend tani, se shma me ditet, a i se ti.